jam I lënduar, I thyer, ndiqet nga afro 40.000 njerëz live në TikTok Gani Gërima, ne mund t'i sfidojmë edhe televizionet. Në një kohë kur po jepe live spektakli Big Brother VIP Kosova mbrëmjën e djeshme ish banori I ti spektakli Gani Gërima, konkuron ata duke hyrë live në llogarinë e tij në TikTok. Video live ai u bashkuan afro 40.000 njerëz të cilët e mbështesin dhe e pyesin për eksperiencën e tij në Big Brother. Jam I lënduar, I thyer. Ne mund t'i sfidojmë edhe televizionet. Ne s'kemi nevojë për vëmendje sepse vëmendjen e kemi patur gjithmonë. Pa u bën 100.000 persona live nuk e filloj me shpjeguar eksperiencën time. Nëse e shkelim 100.000-in e kemi ftuar çmimin e Big Brother. Teksa ish konkurenti që I dha fund garës për çmimin e madh ka postuar edhe një video në llogarinë e tij në Instagram, ku disa nga mbështetësit e tij ishin të ulur në skemën e Big Brother VIP Kosova dhe po ndiqnin live në TikTok Ganiun.